Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi, sot do të merrni kryesisht me shkresa. Dashi ndoshta fillon të shkruaj, por dhe të redaktoj punë të tjerëve. Kjo gjë do ju duket tërheqëse dhe mund t'ju nxisë për ta vijuar si punë fikse në të ardhmen. Sot gjatë ditës do të merrni edhe disa telefonata me lajme interesante. Demi, dita për Demin fillon me këshillën për t'u treguar të kujdesshëm që të mos e lodhni veten më shumë se ç'mbani. Kush merret me aktivitet krijues mund të jetë aq intelektual sa të mos i shkojë mendja për asgjë tjetër përveç punës. Mbrëmja sjell shoqëri të mirë në familje. Binjakët, familia gjithmonë është fokusi juaj kryesor. Sot do të përqendroheni në nevojat që ka streha që ju keni krijuar. Mos u lodhni shumë pasi çdo gjest që ju bëni vlerësohet shumë nga të afërmit. Të gjithë anëtarët e duan pa kushte njëri tjetrin. Financat i keni në nivele të kënaqshme. Gaforia, është momenti gaforre. Zgjohuni dhe futuni punës pa shumë pretendime. Dita do ju lodh, por dhe do ju gëzoj. Do jeni në shoqërinë e miqve që do ju përditësojnë me informacione që mund të shënjojnë të ardhmen tuaj. Mbrëmja do jetë super relaksuese. Luani, ju Luan sot do përfshini në një sër çështjesh ekonomike. Bëni kujdes kur hidhni firma lart e poshtë. Mos harroni që në fund të çdo veprimi përgjegjësia është juaja. Merrini gjërat qetësisht dhe verifikoni çdo detaj që do ju tërheq vëmendjen. Ju jeni detajist dhe profesionist shumë i vlerësuar. Virgjëresha, Virgjëresha e nis javën me lazdrim dhe mos kokçarje të tillë saqë do habiste çdo që e nje. Në fakt ju jeni shumë serioz, por fundjava ju ka lodhur dhe çoroditur. Do të bëni çmos të shfaqni të qetë dhe të dukeni të pashqetësuar nga ambienti përreth jush. Peshorja, java do jetë alarmishme për të lindur në shenjën e Peshorës. Jeni persona shumë të qetë, por që irritoheni lehtë kur përballeni me padrejtësi. Gjithsesi sot do keni një ofertë të mirë pune ose bashkëpunimi. Bëni mirë ta shqyrtoni me vëmendje dhe ta vlerësoni siç duhet. Akrepi, Akrepi do jetë plot energji sot. Fundjava thuajse ju kishte mbytur dhe me padurim po prisni rikthimin në kohë të plot në punë. Gjatë ditës do të kaloni vetveten me përqendrimin dhe detajimin e dokumentave që keni në dorë. Jeni person që dini të jepni besim. Shigjetari, Shigjetari nuk do të nguroj të bëhet gati për një udhtim sot. Dita do ju ngarkoj shumë, por ju kushtu dini ta shijoni. Adrenalina e tepër që keni mund të shfrytëzohet vetëm për punë të mëdha. Do të fundit realizohen vetëm nga një njerëz i madh. Ju jeni tillë. Briciapi, dita juaj do sjell buzëqeshje, argëtim dhe shoqëri të mirë, që në krye të herës do zgjojeni plot energji për të vijuar me rutinën. Jeni person që nxisni besim dhe keni përvetësuar më së miri rolin e kapitanit. Sot do mbani shumë kungurin në një sqetull, një sipërmarrje që do ta përfundoni me sukses. Ujori, Ujori ka mungesë besimi sot. Ju nuk jeni kështu, jeni të plotësuar si person. Ndaj mos e brisni mendjen për gjëra të parëndësishme. Miqt do ju gjenden pranë për t'ju dhënë kurajo që i keni të nevojshme sot. Padyshim që te partneri do gjeni për herë personin me të cilin mund të ndani çdo hamendsim. Flisni dhe relaksojeni trurin. Peshqit, Peshqit do të kenë një super ditë. E Marta nis mrekullisht me ju në një gjendje plot energji pozitive dhe humor. Jeni person që jetoni mëngjesin dhe sot zgjimi hershëm do ju gjejë në habitatin tuaj. Ana financiare është në majat e saj dhe ju do ta ndani në mirëbesim edhe me miqtë tuaj. Horoskopi në Top Albania Radio.